Dhuksati, një nga inqimshatrat e përzgjedhur nga qeveria shqiptare si destinacion turistik, mirëpriti mbrëmjen e së mërkurës festivalin folklorik Divani Lungjot. Nata e parë e këtij eventi 10 vjeçar bëri bashk 7 grupe dhe ansamble popullore nga zona të ndryshme të Shqipërisë, si Tirana, Imara, Berati, por edhe minoritete të cilët prezantuan vlerat më të mira të folkut dhe etnografisë. Është era e parë që ne vedim në Divanin Lungjot që thon këta, është krenari, është në nderë dhe në dinjitetin e këngës si Mariote që të jetë pjesë në këtë festival, mini festival të vogël. Pasi po të shikthejmë një çiksit më mbrapa dhe kokën më mbrapa, këto dy grupe dhe këto dy dëgjime të këngës si Mariote dhe të Lungjote janë shumë të hershme. Vim nga qyteti Bukur i Beratit, nga shoqata kulturore artistike Qypëlindë Roshnikut, e krijuar në vitin 2007 në fshatin Roshnik të Beratit. Kjo shoqat përmbledh gjithë trevën e Beratit. Sot kemi ardhur këtu në divanin e Lungjerisë për të përfaqësuar dënjësisht. Këtu do të përfaqësohemi me një valle, një kaba dhe një dyken. Është një kënaqësi për ne se kemi herën e dytë që vim në divanin e Lungjerisë. Festa e përditshme e këngës dhe vallës popullore për organizatorin Koço Vasili është mjaft e rëndësishme, jo vetëm për mbajtjen gjallë të traditës, por edhe për promovimin e turizmit. Këtu frikëzojnë kulturat, bashkëveprojnë kulturat. Turistët tash këtu gjejnë kulturën, traditën shqiptare. Dhe do të jetë kënaqësi të vinë ta shikojnë, edhe për ndonjë kënaqësi, po edhe për ndonjë kënaqësi. Aktiviteti u përshëndet nga kryetari i bashkisë Flamur Golemi e kryetari i qarkut Dino Selimi, të cilët shpërndan edhe certifikatat për grupet pjesëmarrëse, por edhe për artistët e ansamblit Lungjëria. Pavarësisht dhe unë vazhdoj të amoj, pavarësisht financave dhe mundësive që ka edhe qarku dhe bashkia dhe Ministri Kulturës, sërish ke arritur të vjetë kesh 14 lume, pjesë marës, ajtë të fanë në edicionin e para, për janë. Këshilli i qartë bashkë me bashkin dhe të gjithmonë sa herë të vazhdojë të jetë në festivali, të jetë në mbështetje të këtij festivali. Dhe kjo traditë vazhdojë në vitin dhe të prezderi. Më herët, përmes një aktiviteti modest, u përkujtua patrioti Lungjot Koto Hoxhi në kuadër të 200 vjetorit të lindjes, ndërsa përmes një foto ekspozite u prezantua ecuria 10 vjeçare e Divanit Lungjot. Skena e këtij festivali do të mirëpres sot artistë të 7 grupeve të tjerë popullore.